أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. صلواتنا وسلامنا على خير الأمم على خير البشر سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم المرسل رحمة للعالمين. وبعد، يقول تعالى: والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرض العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. صدق الله العظيم. إن دروار الجماعة صدنا مران سورة النحل يمي مآيات انشتاد ضيف إذا نباش دم آيات پاس آياتي تيم پاس تيم بكوري پاس بكوري يمي آياتة الله جل جلاله مجيزا بمجيزا مركولي بمركولي فرسكيم بفرسكيم وشيم بوشيم ديت امي بوكور وشتاد كاميول. Sot është biseda në minit sen krejt qeter në lidhe me ajetet që kemi me radhë në suratë në nahl, insha Allahu Teala. Argumentet e rotës e cila rotullohet në këtë botë dhe ka emnin e vetë, ka emnin e bukur, e ka emnin jetë, e ka emnin krijim, e ka emnin sjellje, e mërtohet me termine dhe epitete me emna krejtësisht të ndryshëm. Allahu Gjelle Gjelaluhu për diçka prej kësaj flet në ajetin e parë, numër 70 në surën An-Nahl. Fat wallahu khalaqakum, Allahu Gjelle Gjelaluhu ju ka kriju. Thumma yatawaffakum, pa ndërmjeza, fat edhe ai ja u merr shpirtin, pra ai do t'ju vdes nesër. Mirë, Allahu ju ka kriju, edhe ai do t'ju vdes nesër. A janë mes lindjes edhe vdekjes që ka emnin? E ka emnin jetë. Pse thash përmend këtu? Për shkak se nuk ka vlerësu, thash përmend. Nuk ka përmend në mesin e lindjes edhe vdekjes, në mesin e krijimit edhe vdekjes, për shkak se s'ka vlerësu. Ka thonë: "Law kana lid-dunya 'inda Allahi qimatun janaha ba'udha, lema thakal kafire minha sharbet e ma." Dhe pas kjo bot vlerë të Allahu sa një krah mize, jo muslimanët s'kan pas mundësi me pi uj. Se ishtrejt do të konsideronte. Pra nuk ashtë vlerësu për atë sa shpërmend tu. E ta shpilon Kurani Kerimi me dersin ton të zodit në lidhje me fenomenet. E thërë: "Wa minkum men yuraddu ila ardhalil umr." Disa prej juve, pasi që krijohen edhe lindin në këtë botë, kthehen deri te mosha e shtyrë në vite. "Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umr." Ardhalil umr i thojnë ditave kur ti mo në këtë botë je gjallë, po s'krin asnjë punë. Kjo fazë, kjo etapë e jetës është për qëllim në këtë ajet këtu. Edhe moje nuk e kalua hala, nuk e dalë prej kësaj dunjoje, nuk ju përshëndet, je i këtu dhe qarkullon me një mënirë prej mënirave, po ma prej tije nuk ka mundësi me li pas një dobi. Këto janë këto dita për të cilët fletë Kurani Kerimin këta jetë. E pastaj, masi që a i thot, juve disave, jo keve, disave ju lam me jetu deri në këto dita, e zbërthan Kurani Kerimin me diçka edhe më në vazhdim të jetit. Thot: "Likejla ja'la me min badi ilmin shej'a." E bëjmë ashtu njeriun që pasi dinte të mos din asë gjo. Ishte hoqë, ta shtispën a i din a jetë që na i ka spjegu 50 vite, përmensh. Ka qenë një hoqë i furishëm në kursin e gjamiës, i ka bënë 90 vetë, e kini vetë për abdesin, sa sharte i ka, për nashtë i qenë mesinës për e di abdesin, sa sharte i ka. A i qina i ka spjegu detalët e kësa i gjahës, për a i din 4 kushtet, 4 shartët e abdesit. Ashtë bon 97 vjeqar, ashtë bon 95 vjeqar, ashtë bon 100 vjeqar. A i qik ishte filozof,
edhe flitte me një ton të lapsit apo të gjuhës shumë të lartë në për regullimin dhe ndërtimin e fjalive në libra të veçanta, tash ti ka dalë për sokaku edhe po hetë, po e bajnë për krajmë, ja tregu kë e patë derën. Filozofin e qojnë të kapijikin vetja, kjo ka dera jote, ka mërë në rrugë. A i qina e prenë të fijatin e duhonit një ditë për ditëve, edhe kur hasë të lmesin e dengave u drillë të monopoli. A i zotnia i duhonit që ishë monu me fmit e vetë 11 muj e disa ditë. 11 muj e disa ditë, para pasunijës vetë të munduar a i me gruën edhe fmit, i thot ati, edhe ti ki culë. Ashtë dorëzusë, a i po e drillë vendin, po e drillë tokën ka pohet, na qenë ka a i dikushi, kur ti bojnë 65 veç, 70, 80, s'po shkoj për këto përmi 80, se kemi pak qëtër mua bet. Del në rrugë, e mështetët për një telit, një shtëpijës me një vend, a që edhe jepë, kalojnë ato që e kanë që duhonin një ditë për ditëve, edhe sojnë ato këtu. Thunë, Allah, Allah, si shka qenë ki një herë e shka bo. Shka bo, asë gjënë sa bo përverë se shka thotë Allahu Gjelle Gjelalu, unë disa i fjeli deri në ditat e më nënshmuara të jetës atyre. Shka janë ditat e më nënshmuara, kur njeni prej atyre e lutë Allahu Gjelle Gjelalu me jaqu me lajqin e shpirtave. Po ajo zvenë, se ajo e ka datën e dame kur venë, ajo venë kur ja ka caktu Allahu Gjelle Gjelalu, jo pas i pas dëshirës ative. Ardhalu l'omër, elan njoni një popull prej popojve 90 vjeqar, 85, menejt vetëm në dhobë, veç vetë menejt në dhobë, e pastaj rinaj me një kosa ka mundësi me qëndru, pastaj hupin mundësit ati të qëndrimit edhe të qëndresës të shërbimit të vetë. E vdes mas një kohë pa bukë, vdes mas një kohë për një piku i s'ka kush me afru, vdes mas një kohë haj në mënirën e vetë që ishtë desë, e pas ta i hinë derrat e oborit, e hanë mrena ilon ati vetëm këpucën edhe komën që e ka përfshin këpucën. Këto janë dita të cilët Allahu fletë në Kurani Kerim. Këto i përfshin Allahu muslimanët edhe jo muslimanët, po muslimanët e kanë obligim që i prindin e vetë mos talon në këtë mënirë me vdikë. Ato e kanë obligim, për shkak se në shpjegimin që do të vjen në ajetët e sotit, ato vetë dhe të shofin se shfar rote të bukur të jetës selin prej filimit e derin barim ato që janë musliman. Inna Allaha alimun kadir, ka thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu, unë i di gjanat edhe jam i gjithë mundshëm. Unë i di ato edhe jam i gjithë mundshëm me i sel. Dita të randa, mas diturijës, diturijë shterën, pasi që ke qeni ditur edhe i mpreft të prit ke goja si shpata, pas ta i s'pëna i djemën e gjallit. Ma në fund gjallin tanë për e pytke, ki që shepat e emnin, edhe pak ma vonë, pika keve ti, se kam fjallën për ato që ka e në shpitë si që e ditë, po për njerëzi që janë fut në vite shumë thellë, që Allah u fletë në këta jëndë Kurani Kerim. Pse kështu? Tha kështu është, inderuar i gjëmab në Kurani Kerim përshka kësa Allahu Gjelle Gjelaluhu me ato që i vdesin herët, me ato që i vdesin në motët e raja të jetës atyre ban një sprov, me ato që i vdesin në vetë në vitet e shtira ban një sprov qëtër. Sprova aktive të rive ashtë diçka ative, diçka qëtër qka kanë mes një në sprove dhe qëtërës. Aj që i vdes i ri, Allahu e ka sprovu ate dhe prindin e ti. Dënë me paguit prindin me një gjën që aj vetë s'ka pas me arrit kur. Aj që i ka met me jetu prej muslimanve deri vonë, aj sprovot me durimin, edhe, durimin e besimit edhe kam ngulljen në fe, aj ka sprovat e pasurijës, aj ka sprovat e diturijës, aj ka sprovat e qendresës, aj ka sprovat e luftës, aj ka sprovat e sadakave, aj ka sprovat e sinjësis se flokës ati. A i ka sprovat e smundjeve që e kanë kapa ta të një jetën, a i paguot pra me këto, a i qif di qiri, a i paguot me mungesat e këtive që su ka vanë rasti me i fitu, ajaban li emri il mu'min, që di e madhe me muslimonin, in asabet hussarra'u, hajde kolë në një minutë,
Inderuar i gjemat, ashtë sprov, a i që ka vdek i ri, i ka në munges këto, që i fitoj i plaku, po Allahu Gjellë Gjellalu hu paguan, ka thonë që diash me muslimonin, kur ti, për nga mërë a.s. kur ti bjen ati mirë, ashtë në dobinë e ti, se ban faleminderim, kur ti bjen ati keq, ashtë në dobinë e ati, se thot se ban durim. Pra në rastin e faleminderimit, aja është në dobi. Në rastin e sabrit, durimit, aja është në dobi. Ka thonë që diash me muslimonin. Në të dianët, a i fiton. Edhe kur des i ri, fiton. Edhe kur des plak, fiton. Edhe kur des i smut, fiton. Edhe kur des paprit mas, fiton. Se neve njerëzit në pysin, thujnë, mirë o gjo ki plaki. Ki e toj 70 vetë, 80 vetë, ditë, ka bo se vapa, elhamdulillah. E me vra o gjo vetima një muslimonin, ku shkon ki, shkon gjennet, ku shkon. E vrat vetima shkon gjennet. Po dish prej infraktit shkon gjennet, se është musliman. Vdekja befasisht e muslimonit është rahmeti Allahu Gjelle Gjelalu. Ka thonë i kam në hadith, ka thonë i kam disa rob të cilët i smuj atë shumë në jetën e atyre para vdekjes, atë shumë ju qoj lodhje dhe smundje të mëdha, kur ti nxerri prej dunjos që javë kam lonë asë një gjuna pafshi, s'kanë mosh kamu përgjigje, kanë kri ketë me smundje. Pra është qudi punë e muslimonit, a i në gjitha prizmat, në gjitha segmentet, a i është në fitim. Kë ishin disa fjallë në lidhe me qeshtjën e jetës, dikush vonë, e dikush herët, e dikush postat linde me një herë. Dikush postat linde me një herë vdes, e ki, ki hinë gjennet gjemotin dërshëm, po le që ki hinë gjennet, po këhin prindi i këti pas taj në gjennet. Tha Rasullaj me një hadith, tha 3.000 vogël ku i kanë dek vajib gjennetin e ka. Në me zlis një grua e ngrejt i zonin, tha ja Rasullallah kam një pytje, tha urdo, tha e di, pa i këshin vdeka tha i di, interesoj ke qeshtja vet, tha e di të vogli, tha di ku i kanë vdek vajib gjennetin e ka. E ngrejt i një grua e dorën, tha ja Rasullallah, po kush t'i kanë, ku i ka vdek vetëm një, tha ku i ka vdek një vajib gjennetin e ka. Edhe ajo që si kishin vdek hiq, edhe ajo nrejt i dorën piti pastaj, tha po ku i si kanë vdek? Tha para ato që si kanë vdek, edhe kanë nejt në rrugën e Allahu Gjelle Gjelalu, tha jam unë. Kështu tha Rasullallahu Sallallahu Alaihi Wasallam, tha jam unë para ato, i thomë Allahut me mi falë nesër. Për ti jo musliman, po pregaditën një dasëm shumë e mare për irjen tonë në gjennet. E tha pra, kullu ummeti jadë khullu lë gjellëna, kejtë ummeti jam, tha hinë gjennet. Mëse në zërmin dilin e më njerë të bardhin, se u bo. Se ala se kikon, mësë prek në gjepë, kur një sen? Mësë ngrej durët më vëra, prapë se ala se krimet i je. Ka thonë, kullu ummeti jadë khullu lë gjellëna, kejtë, jadë khullu në gjennet, tha kejtë hinë gjennet ummeti jam. Tha illa men eba, tha vetëm aj që zdën me his hinë gjennet. Sahabët e ngrejtë në zonin, thani, ja Rasulallah, wa me jaba, kush ash a i qizë dhënë me hinë gjennet, a ka kësi koke? Tha Rasulallah, ka tha prej njerëzve qizë hinë gjennet, edhe kush janë ato qizë dojnë me hinë gjennet, vetë me dëshirës do me hinë? Tha, a i qi ka bo një zulum natën, e ka mbulu Allahu Gjelle Gjelaluhu të keshën e ati, kur ka dalë ditën a i vetë, po ka lëzën që ka bo natën. Tha kis pëdo me hinë gjennet. Ki vetë së pëdo. Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu ja ka mbulut keqen që i ka bo natën, se pa ku shi fare. Allahu Gjelle Gjelaluhu ash mbuluës i robit vetë kur të boje keq me një vend, kusë shakur kush, ja mbulon a i zdel me vikat. O ju, filonin tërë ju se pa të boni këta, Allahu nuk e banë këtë pun. Tha del me njës a i e kapë ku i shien, tha adisha i ka mbo filonit prom. Vetës bulon, tha, kisë po donë me hinë gjennet. Kisë po donë me hinë gjennet. Ditën e kiametit, Allahu qatë që i boni natën një të keqe, edhe se pa as kushi, as që tregoja i dikuj, met ajo e mbuluar për gjithmon mo, met e mbuluar për gjithmon. Edhe vdic, se dit i kushi. Ditën e kiametit, e merë Allahu në vetmijën e madhrijës ati këta, edhe i folë këti një fjalë në veshë gjëmatin dërshëm,
i thot këti në veshin më madhrin e ti se atë punën që i bonë të i natën dhe s'pa kur kush e dimna, hingën në. Në pytjen se pse me ja tregu këta, pra, Allahu Gjelle Gjelaluhu na tregon neve mirë në përmet lajmeve kuranore edhe spjegimeve të hadisit se po mës t'i thonë të këti ditën e kiametit se t'je pa të bo këta në atë ersin që s'pa kushin në të pop, ki kur t'hinë në gjennet dhe të thoje kështu. Këto s'pidishin këtë punë. Ki do të rritë në gjennet a gjemre dhe thoje, ah, edhe këtu këtë punë s'pidishin. Jo, jo. Atje kejt pun t'i din, pa ta përmend këta se lan, po nuk gjikojnë për këta se pa të qitë t'in shesh. Po kalojmë në jetin e dit, i cili ka të bëhe me rotullimin e jetës saj bote dhe furnizimit, fenomenit i cili e ka emlin rizk. Tha vallahu pa të dole ba adakum ala abadin për rizk. O njerëz, për ka rizki, për ka pasurit që i keni si ju kemi bote njajtë, dikush prej juve ka ma shumë e dikush prej juve ka ma pak. Unë me qenë se një hoqë këtë tem, këtë ajet tashti do të komentoj insha Allah, do të kishë komentu në venin tem, këtu në kursin teme, e unë kështu si që di komentin e këti ajetit kisha qenë dëgjuës, po ja dhe thamë nga zemra. A njeri që do të spjegon këtë ajet që do të komentoj tash, e unë të dis se si që di tash kam pas me uqu në kam prej në kam me ndëgju ga ditu, kam pas me uqu para hoqës në kam me ndëgju në kam se s'kisha me mund me nejt ulëm. Allahu thot se për ka rëzki s'ju kemi bërë të barabart, për ka pasurit, për ka furnizimi s'jeni të njejt. E thashti me një herë po e bojmë një pytje dhe pes bërthajmë për gjigjën mirë, a është kjo drejtësi pra apo sështë? Se mos jemi të barabart, kur jemi robë të Allahu të barabart. Jemi robë të ati të barabart, a i nga ka kriju të gjithve. E pse dove ma pak, pra e disave ma shumë. Zbërthen kurani kërimi në vazhdim. Zbërthen kurani kërimi në vazhdim duke thonë. O njerëz, të fornizohesh, e nëse arrini këta me nënvizu tash e kryni atë që tash unë du të kisha ngunë kom, të furnizohësh do të thot të angazhohësh, mbaroj dherë si sotit s'kam shka me thonë më shumë, të furnizohësh, të pasurohësh do të thot të angazhohësh. E shka do të thot të angazhohësh? Pra dikush minimalisht, dikush mesatarisht, dikush maksimalisht. Dikush prej njerëzve që Allahu i dha, i ka islami, nëse keni shqip, librin e Sejid Kutubit, nuk e keni shqip, inshallah bëhet shqip, ashtu bo bile, ashtu bo libri i famshëm i Sejidit shqip, shqiptarët do të lezojnë inshallah, frik do të kendur, librin e famshëm të djetarët e gjiptasit të liu varë një viti 1964 litar. Shpejt e shpejt, popullojnë gjemë të tonë inshallah u tala. A i thëpë, pse do kanë ma shumë do ma pak? Thëmë se do jam të krijum për me pas ma shumë, e do jam të krijum për me pas ma pak. Prej ka ju vjen kjo? Thëmë se Allahu Gjelle Gjelalu njerëzit nuk i krijoj të njejt. Kejt njerëzit për krejt gjonat, sa shkëtu puna. Njeni ash i krijum fuqi me bajtë ran, edhe aj kur për shef televizor, për jam gjithë hekrave, 315 kg. E ti? Ja pra, a i truni 20.000 dolar të shpia? Ti? Qa bone? Ti ngrejt e denga pras, ka 20 file, ka 9 file, ka 3 file, ngrejt shkarkon, ngarkon, ngarkon, shkarkon lidh, shka prune majs prami, i prune 300 mark. E tashti, a jo angazhu? U angazhu kër i ngrejt i ato. Edhe ti e angazhu, po dengi jo të qeter, i ati i qeter. A jash kriju për me ngrejt 315 kg, i ka prune 20.000 dolar në shpi. Ti e i kriju për di denga pras, i ki prune di denga pras në shpia. Për di denga me pras, i ki prune 1 miliard e gjim, s'ke ble një solenk. Kaq? Kaq? A thonë, disa e ta është ndëgjomni në anën tjetër, anën e kundër, se mu duni me më përcel me rend. Me bo tash ju në këtë mendim që i dham, tash në këtë shembol me të kujtu që i shka kjo me pras, ju shkoj nimi i gjona shtit e mas. Po me regull dush me përcel procesin e dersit. Do janë prej njerëzve, kjo edhe ma fenomeni mava.
do janë prej njerëzve të shkollum fakultetin e ekonomisë, e kanë kri fakultetin e ekonomisë, e kanë kri magistraturën e ekonomisë, pas ta janë bo doktor të ekonomisë, kur të shkojsh me apo halët a gje, pas dhëtë një dolar borç, ekonomisti, doktor ekonomie, 50 mijë dollar i ka borxhu, ha, mi dhon halkive borx. Kur ti shlejsh si të më falni, kur ti shlejsh si të do të dibidusa, që halas din mirë me shkrujt, me të vërtet halas din mirë me shkrujt, do bilehit din me shkrujt. Qërë shkon me aeroplan në Dubai a gje, kështu, në Dubai, dini markë, i ka investu a gje, ka prunat male, ka shqit 8.000 këtu, ka shku i ka blet 4.000 a gje, ka shqit 12.000 këtu, ka shku i ka blet 9.000 a gje, ka shqit 20.000 këtu, me tratura 11.000 mark në gjep, me 11.000 mark, pastaj 30.000 mark në gjep, e po mirë, mere dhe ashtë ashtë dipitus, e pysin shëshnia, thojt, a me kejt, ti ku dite me shku a gje? Qa që është për ka, për në krasim me qërë ti hupë, thëjmë, mirë, kë e ki kushtrat, kë e more vesht, kë e di, kë e gjetëk, e që ka që është i hupë, ja ma interesant, 1.000.000 dollar i ka në bongë, për 10 vjet stash pune, të mësë me diti, a i kur që është dinë dë njo? Allahu ka thonë Kuran i Kerim, do për këti kam kriju, zdinë, a do pap dinë shumë, kanë shkrujt një liber shumë të famshëm, Einsteini, Albert Einstein, është një shkencëtar gjermani i njohshëm, ka vdek. Ka shkruajt një libër në gjuhën gjermane, titullin e ka kështu: Wir nutzen nur 10% von unserem Potenzial. Libri kështu e ka emrin. Ne e përdorim vetëm 10% të potencialit ton. Do të thonë 90% e mendjes është pa përdorur sipas Einsteinit po flas. Truni i njeriu vetëm 10% deri tash është përdorur me ndërtu këtë botë kështu. 90% hala njeri te njeri s'ka hi. Unë hala me 90% të potencialit tem si pas si libri, hala s'kam hi në vetë vetën. Me shfridzu, shka do të bojnë me atë 90% tane, kush për di? Kush për di? Sot lezova në gazetë, se po formohet një gjuhë e re, me 220.000 fjalë një gjuhë, e do të komunikohet në përmet internetit me ta. E ti nëse e ke një shosh në Anglijë, se di në Anglishtën asë një fjalë, do të mundësh me komuniku me ta pa problem fare, veqëm i tru sustat e tastaturës kompjuterit tanë, edhe i shkru një letër ati shqip, a je mërë përgjigjin drejt a gjë anglisht, qka je të shkrujt ti. Kur ta këtha e përgjigjin a një kompjuterin e vetë anglisht, e ti në monitorin tanë drejt shqip. Kështu do të bisedoj në armëri njërzit, e kjo nuk do tjetë largë. Sot ishte në gazetë, mërenda 8 viteve do të kryet kejtë ki proces. Me dini e gjashtën, si ta keni kompjuterin dhonë, do të folni me kinezët. Me kinezët, jo për ishte e cekun, Kina ishte e cekun me emën. Do t'i shoni shoqit tanë në përmet internetit letër, kompjuter, shqip, a i do t'a lezoj kinezisht, pas ta ja u këthanë përgjigjën kinezisht, ju drejt në faqën e internetit, do t'a lezoni ju shqip drejt. Kështu do t'komunikohet. Unë po kam fillu me i zonë besë, kam fillu me i zonë besë, a në shtonjit, se me të vërtet shumë pak ashtë përdur me një njeri u dheri tash. Kam nisë në fukohën e fundit me i besu, në fillim si kam pas bindjet, kështu me gjithë se librin ja kam ledzu në detale. A dalim të kafshët pak? Me shkollë dhe pa shkollë. Sa vite, po kam thonë për këtë nashë, s'ka gajnë, sa vite shkollë i ka u kitë bitis me që i vishë dhenë trasha dhe lëpë trasha po ha? Sa kur se i ka bitisa i të ekonomijës, edhe interesant, as krone për me terë, as me tha për me shporet. Jo si ju, po e pat, ju se dini bashmirë se që shini të jetu. Ju po e bleni lopën 300 kg mish, po e nëni për me shporet të e bani 10 kg, pas taj po me ndoni që kini boni shpunë. Pin 300 kg, 10 kg. Aj a gjenal, taj s'po i ban punë kështu. Aj ta pret 500 kg lopën, 300 kg mish për një me 300 kg mish, ja. Ja, traqen, se s'ka gëllë. Të më falë, njënë e piti uke në dha, pse të trashat? Kshnal njënë e uke në dhe dha, pse të trashat, pse të zaiptat jo? Zaiptat hajtesa, po i ka vërdis me kep, me mish, me asi margarin, me kesa. Unë pa ka vërdis, apo e hata. Trashat, zaiptat, sa ju të shpija gje. S'ka ko? Allahu gjëlle gjëlelu hu. A e bëni që ki pashkoll të hanë trashat.
edhe tha një poet, leu kanët il arzaku, të gjri alë lëhigja, helekne idhen min gjahlihin në lëbëha imu. Tha me kanë që i rëzki bëhë si pas shkollimit edhe si pas shkollimit, si pas diturijës, tha u kësë ka pas me hongër hiqë, tha asë një diçkollë se ka. Më pohanë, veç harrojë pak ma shpine, shkoj. Pohanë, fjala rëzkë, qka të me thonë tani pas taj, fjala rëzkë, a rëzku, tashune për e mësaj fort, për foli për penin ma të holë të fjallës rëzkë, thët a rëzku ma e keltehu, rëzkë është ajo që je ke hongër, ajo që mu e ke në barkë, rëzkë jo tash si firi i sotit që je ke hongër, e iftari, qka do të na del asu, iftari a do të na del rëzkë ati shka që tërsen, deri më tash në këti që ndi, iftari i sotit tash pasuri, jo rëzkë, nëse hunsh min sofre dhe ham ash rëzkë. Se rëzë kash ajo që je ke hongër. Për atë e nasojmë balhapun, se rëzë kine kur kuj, kur kush të ne ha. A më ne ha dikush atë e që je ke hongër ti mo? Ajo abitis, a kri mo. Rëzë kine kur kuj, kur kush të ne ha. A pasunien e qetrit mundët. Pasunien e qetrit mundët. Se njën e mjell një arë me kalamoç, edhe me baske, qetri ishlën lopët, atë edhe atë ha. E kanë hongër pasunien e qetrit edhe maripunë. Për atë e për pasunin ka komision, a për rëzkin s'ka komision. Me vlerësu rëzkin, s'ka komisione. Fjala rëzk nuk përfshin komision, mbi këshirje. Fa ma lëdhine fuddilu bi rad, bi rëzkihim ala ma meleket e imanuhum. Ta është e ashtë selbi, i problematikës pëse jemi të daluar për ka rëzki, edhe pëse Allahu këtë shembel e sjellë në Kurani Kerim. Gjëmot, po javë thëmë një fjalë që si javë kam thonë kur. Me qenë unë i bindun, unë jam i bindun, po me qenë i bindun mirë, e me ditë se ju me një me, jeni në rjedhje me derë se që i bajnë në kursi këtu, me mbindi kusht me një me jeni në rjedhje, edhe një të përcel, ditë pas dite, shkallë pas shkallë, shka po spjegot, me të vërtet kisha me qenë me i lumë të rinë prej 7 miliardve njërës në botë. Ta shtë unë po së bërthaj, si pas Kurani Kerimit, pëse s'jemi të barabar në rëzk? Edhe pëse Allah u s'jel këtë shembul? A thonë, wama hum biraddi rizkihim ala ma meleket e imanuhum. Arabët, fitimin që e bajshin, Arabët para kuranor, fitimin që e bajshin një vjet, e dajshin. Jo si na, e shtim shpjellë të mam, ato e dajshin. Kështu dëshin? Prindit, kaq. Mua, kaq. Gjallit tem, kaq. Putit, kaq. Ati putit që i banjshin sejde. Një pjesë pasonijës ja dajshin ati. Allahu Gjelle Gjelalu sjell këta edhe Kurani Kerim për këtë qëllim. E unë po kam frikë duke e zbërthi këta se sëmë të gjoj fjal adekfate për ndërtimin e fjalis. Kur dajshin një pjesë të pasonijës, ja qojshin ati me hongër ati guri që i banjshin sejde asaj drasës, Allahu sjellë këtë ajet në Kurani Kerim, neve me në mësu një gjonë që i natë ndirrim nga këja ajet diçka. Tha ju, që përja qoni një për një pjesë pasunijës ati në shkretin ati gurit me hongëra gjë. Pse këtë përja qoni? Përja qojmë se përdojmë me tregu se ki puti nuk ashi barabartë me ne. E robëve që i keni pra gjallë, ki ke puti, robëve që i keni gjallë, kur po ju jipni me hangër pra, apo ka ndryshim ushqimi i robëve me ushqimin e zëpnive? Thënë, ka. Po kjo është të na shumë normal me ditë këta, kjo s'na zorë me ditë. A i bim drejtë? Në kur si kemi ra shtremë, qëti po i bim apet drejtë? Ofqarët e dhenëve, kur në i rushin dhenët, e kanë pas ushqimin si të zëpnijës? Kështu e kanë pas ushqimin? Maroj i vëfqarit sot hasëlpite. Hasëlpite në dhe në trajt. Janë gjikin edhe hetë, më së diskuto shumë. Që banit kupën me gjizë. Kup. Dvoglit nuk e din kupën. Se ato si din plët gjona. Tenve. Kupa e drunit. Di ka pak kur të bashkohën mjana qetërën bëhët kup. Mushja me gjizë. Deri sa një shobanu mërzit atë shumë për i gjizës. Se nën mujë gjizë. E pitën shokët e ati, tha, a be a hanti diska që tërsen, tha, po.
Po ishte aq i menqur dhe zot njës vetë, aq në muzli ishte me ambrojt zot njës i të resin, tha. Po, tha, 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 une që të sem, tha, ndrejk, tha, ha, speca me gjithë, tha, në kësham më nërën zot njëa për na, tha, shka për tjarë, tha, gjithë me speca. Edhe ato harun se kjo punë, shka del ma i sbrami, tha, do ma mirë këna punë, na kujtum që vesh gjithë, speca me gjithë, po, ha. E tha, më nërën, tha, zot njëa në mrami. Bani, kër jam këtu, unë jam mëllë e kupi, unë jam i gipsit. Po në këtë filozofi, po du më në anë edhe një minutë. Shka kjo speca me gjithë, gjithë me speca? Shka është kjo? Gratë ja kanë zërë speca me gjithë gjithë, ja kanë të lovitë o njëherë, i kanë vu gjithë me speca pak ma gjallë mësë me morë vërë se kupa e gjithë ka kjo. Fa pra, ju nuk për e bani ushqimin e juvë, në sofër si drobit juvë dhe shërturit juvë. Po bani hile. E këtë se për shpjegon pra, po këtë e ka për qëllim ajeti, halas kam dalë të formula unë. Formula atë që tërkon, tha o ju, ndë gjë tash, në tash pëjavim këta tash, pëjavim këtë. Për një atë robin përka ushqimi a gjë dhe s'po e konsideroni si vetëm. Tha pëse s'po e konsideroni si vetëm, pëse robë? Do me thonë tash ti barabart me jeri në lirë. E mirë tha pra. Këto gurt edhe këto drasat edhe këto putët që pëj barazoni me muë. A është kjo punë regull, bro? A u kuptu? Tha këtë gurin pëj bani zot, apo? Robin e juve me juve s'pëj barazoni, ati pëj ipni me hongër malisht. Se vetës, s'pëj barazoni me juve. E pëse gurin pëj barazoni zot me muë, pra që pëj unalni për para mi bostishti. Masi i modhit voglin së... Më si modhi me të voglin s'pu barazokën pra. E pse këta për e bani e këtë tjetërën s'pu e bani pra. Kurani Kerimi me mjeshtrit mrekuluese të vetat e nëzirë njeriu nga timi edhe siri edhe u gjao gjaku i mos besimit apo besimit të shtremt në dritën e së vërtetës. Unë nuk e dija i kam sjell këtë fjallët që ju ta kuptoni shka deshta me thonë. Po për këta për e sjellim shembullin tjetër se me shembuj gjonat bohen shumë të qarta. Unë do shta javë të pro juve shemblë sa që ka një kritik të butë, të vogël për jashta, thë njerëzit shumë be shemblë për stepër. Unë jam maden i shemblëve. Maden, qështu jam? Hazreti Ibrahimi, kër i ka thi putat e Arab, ative, ati popullit vetat herë, një të madhe kalon pasi. Kështu është fjala? Illa këbira në lehum, kurana, jo në gjarje, jo të regjim. Në kuran mrena, atë madhen e kalon pasi. Dhe i ka varë spatën ati. Kanë ardhë populli i vetë ditën e karnevalit që e banjshin ato, kur ardhën prej asti manifestimin të fush, kur i kanë pa kejtë putat dërmak, vish një pasi. Të men pa alehada bi alehetina, e kush ne i ka thineve, këto njoni sa se me anë atëpëtën, jedhë kuruhum ju kalu lehu Ibrahim. Kemi ndi një njëri Ibrahim e ka emnin shpeshi për men ke për të kesh, mos i ka thia i valë. E prënën, i thanë ati, e emë të talë të bjallë, hadha bjallë, hëtina ja Ibrahim, sa ja Ibrahim, atina i ke përë zotë në të kështua, sa jo, sa bel faaleha, këbiruhum hadha, sa ki i modhi, sa i paska thia, së përja shqip një spatëna, me pasti, unë sa, kësha thia dhe ketë, mi pasti këtë voglit, edhe ketë kësha mujtë me thisë dhe rast, sa po ki masi spatën e paska, sa i pasti ki, e mirë, unë s'pe zgjas këtë njare se s'jam këtë tim. Po, për shka kështu, pëse të modhin? A i deshti që njerëzit t'i nëzjerë prej besimit të kotë, se ki i modhi kër i ka si këtë dvoglit, do me thonë se ki si donë dvoglit rrëdhë veti. Nuk donë dvogli i modhi. Ash Allahu Gjelle Gjelaluhu, ash i madhë, a i nuk donë si qërë rrëdhë veti. Pro, kështu dojke Ibrahimi me nëzjerë prej besimit kotë në besimin e vërtit. Se Allahu i madhë, që të të voglit edhe ketë si donë rrët veti këto. Po në përmjet një praktike shumë të logjikshme, shumë të bukur. Kjo ishte qeshtja se rëzki pse ma shumë edhe pse ma pak, që Allahu Gjelle Gjelalu të jatë në nëzër neve me një analogji shumë të bukur, se i modhi të voglin qishe dalon, pra i voglin nuk meriton me qenë zotë, se zotë është vetëm i modhi. Wallahu Gjelle lekum min enfusikum ezuaja. Ajti 72, me një temë tash, me një pjesë të temës, ndryshe,
se cila jetë temë, se cila jetë fakultet, se cila jetë universitet në veti, për atë e në ajapë me merenë që të mirë një, tini njarë në fakultet, njarë në fakultet, ta vizitoni gjithë universitetin. Wallahu gjale lëkum min azuajikum, min enfusikum azuajja. Tha, o ju, ju kemi bo prej juve, gratë e juve. I kemi bo prej juve, gratë e juve. Kështu ka thonë Allahu në Kurani Kerim. Do me thonë, ato janë gjithë me a juve. Wa gjale lëkum min azuajikum e bënaën, benine wa hapada. Tha, ju kemi bo prej grave juve, fmi të juajt, edhe fmi të fëmijve. Kja përkëthim. Komend të rje. Kja përkëthimi. Ju kemi bo grap, o ju, prej juve ju kemi bo grap. Prej grave juve, fmite juaj, prej fmive të juaj, pastaj fmite, fmive të juaj. Kurani Kerimi i e mërton këto me fjallën hafada. Tash më dhe gjo. Fjallë hafid, në gjuën arabe dhe me thonë nip. Gjali gjalit. Nip. Po unë nuk e di nip shka dhe me thonë shqip. Se nuk e di, për ata. Pejkar rjedhë fjala nip. E di që nga gjali gjalit. Po fjala nip, geneza e fjales nip. Ku është infinitivi e ati unë nuk e di. Po e di arabisht shka është hafid. Se atje jam specialist e asoj gjuhe, në suazat e mija jam specialist ashtë. Qërë të di në ma mirë. Shka është hafid, shqip? Hafid dhe me thonë ndihmës, ndihmuës. Mirë po Kurani Kerimin, kërë ndëgjën njeri me veshin e parë, thot aha, që qëtë ashti, një pi për nga dilë ka ndihmuës. Kusha ndihmuës? Gjallë ja ndihmuës. Se baba ka fmi për me ndihmuë ati. Kurani Kerimi nuk fletë për gjallin ndihmës, fletë për një pinë sa është ndihmës. E qka u bo? E thash, ju njerëzit, u duni me kuptu tash që për jelë biseda mirë, se si ashtë qeshtja Kurani Kerimit, edhe sa i ka aj pejt e holë të spjegimit. Tër, pse gjali sa është konsideru në Kurani ndihmës i babës, po është konsideru nipi. A banë me janis pra kështu, kush rrim ma shumë qaftë gjishit? A gjali rrim qaftë babës ma shumë? A gjali gjalit rrim qaftë babës plak ma shumë? Cëllë rrim ma shumë? Gjali gjalit, apo? Në regull. Nëse pajtojme me këta pra, na del formula e kejt punë me tash në regull. Nëse këtu e thajmë, atëherë e thajmë dë vërtetër. Mirë bol. Nipin qafën e babës plak ma shumë se babaj vetë. Të më. Kënd e donë gjishi ma shumë? Kjo e para ka e dita. Kënd e donë gjishi ma shumë? A djalin, a djalin e djalin? Gjishi e donë mas shumë ti gjallin e gjallit se gjallin e vetë. E tash nëse edhe këta jemi të pajtum, kemi bon shumë mirë, se mës me u pajtum këta thajat e vërteta. I rrimë të vërtetas për balë, se kjo është e vërtet. E treta pun. Me dalë baba, për dere me diska për me shku në fush me punu në pun. Edhe gjalli veta dita dasht me shku me një vend qeter me punu në diska. Po kës, nipi ka cëllë jama me shku në fush me cëllin. A me babën, a me babën e plak? Ai 6 veçari, ai 4 veçari, ai me babën e plak. Se s'mundet se ai si jama ka babaj vetë, asë një kashore fare hiq, drejt me babën e plak. E katra, cëllë jash ma i rum? A baba plak, a babi? Babi? Babi jam ma i rum? Unë kam thonë, babi po shkon në Francë, apo? E kanë qunë në Francë, a gjemi lanë shështi? Me hëllu. Me hëllu se ishte babë, tërë u bo babi, të ashti në Francë e kanë qunë me hëllu kur të vene papi. Papi ka marë. Unë kam thonë kështu, ma vonë kanë me qunë dhe njarë në kongresin e ditë të papive, edhe kur të vene prej a gje ka marë baba la merë, nona la merë, baba la perë. Po kështu, frëngjisht i dhe nënës la merë, kurse babës, la perë. Po, e kështu ka me arpë në fronë se ma vonë, sa atje po e qojnë, unë s'po i thëmë qoni, unë po i thëmë mos e qoni, ato po e qojnë, se po dojmë shku në Evropa, po. E në regullë, pra. Kje a me babin shkon, a me gjishin të ora. Me cëllin ka ma merak ma shumë. A i 7 veqari, 6 veqari,
ti me gjishin ja nëhët. Hajt tash pra, këto kanë disa gjona, disa mukaddimati, thujmë na, hedhje e fjalive të para për me artë rezultati. E rezultati kua pra, pse kështu? E bajmë edhe një pytje edhe del përgjigja me neve, formule e përgjigjës të manë, mu ashtu si shdur. Baba e donë gjallin e gjallit ma shumë se gjallin e vetë. Pse e donë? Këtu ashem shefta, këtu po du me dalë na. Edhe gjallin e vogël, edhe gjallin e vogël e donë ma shumë se gjem të mdoj. Edhe kjo është realitet. Po zguzon kur kush me ngrejt durët mua në ku. Pse baba gjallin e vogël me dash ma shumë e gjallin e madhë, s'po e donë sa të voglin, pse kështu? Gjallin e vogël e donë ma shumë, se a i ma ta ka me jetu ma pak. Kështu a i e banë barabar me gjallin e madhë. Se gjallin e madhë që 30 vetë që po e donë, a këta ka vakt me dash pak, sa ki do të vdesë, a i do të jese. Pra kur e donë gjallin e vogël ma shumë barabar e banë me të modhen, se ma pashkurt ka me jetu ma ta. E nipi ka një flak të veçan nga magazja e shpirtit të babës, edhe me gjallë manifestohet pak se me ata edhe ma pak ka me tu. Këtu s'ka hile, këtu s'ka kur një hile. Për ata, Allahu ka mjellë në zemrën e ati 6-veçarit e 7-veçarit, a i 5 dit fare se shka pëndodh me i këti gjishit në qafë, se ki kjo deve edhe pak shkonë. Mosë në nëshmoni me fjallën deve, se islami ashtë sistema i skalon gja pas pjegu ju të dashur. Mosë në nëshmoni ju pleqët nga fjallëja deve, se do t'ja shpjegoj një hadis të mësusit njërzis. A i cili, Hasani dhe Huseini, i hipshin qaf të falë ati. A i nuk i ka pas ato gjem të vetë, a i ka pas ato gjem të qikës, se gjem të qikës edhe gjem të gjallit janë të barabartë. Ato e një pa, po. Gjem të qikës edhe gjem të gjallit janë të barabartë. Ato ishin gjem të Fatimës, një pa të dashurit sallallahu aleyhi sallam, i hipshin qaf të falë, po i hipshin di, jo një, i hipshin di në qaf, e haj pas taj rikën sejsh dhe mos të ngrejke balin derit njën ato që dripin vetë. Ju mendoni se i doni nipat, ju mendoni se i doni, ama nuk i doni se aj. Ju mendoni se i doni nipat e juv, po ju kështu nipat e juv nuk dini, ju, nuk dini me i dash. A i mos e ngrej ke kryen prej sezës, deri ato mo e lishin atë lojën e vetë që kishin pilun shpinën e ati. E kur u qu prej namazit, a ju tha ative, ne amel gjemelu, gjemelu kuma, ta s'ka deve me mirë se devja juve. Mosë në nëshpon nga fjala deve ti. Se deve i tha vetë vetën së susi njërzis. Tha shumë devja but. Së më jurë dërë heq. Po bjenë sejës dhe ju po luni tërë po u frini ajo së po ju qëtë shpinës. A i kuru qoken kom namaz, Hasani hike prej mrapa nërmet komve, Huseini prej përpara dilket e mrapa. E do ishin me zonë ato një qetrin në përdhon, po e kishin banderat e rrimës di, kom të pengamerit Arisatu Sram, ko e banshin lojën të u falë. A i zbiken ruku mo tërë të akrin këtë di. E njëherë ndodhi që a i namaz, e mori Huseinin krave e boni kiamin. A i do t'i një pak shtua? Ti e do njëpin, po dhe disa shkel ma janë ati, apo? Vërda? Janë ati, shka mi bon që janë, e di pse janë, pse edhe disa tone, disa toneletët e gjahiletit janë ati mrena, edhe ato janë, edhe dashuria nipi dash, po edhe toneletët e gjahiletit janë ati. Kurse adje ka dashuri nipi, a hishë gjahiletë ka. Asnjare, edhe ju thaj ative, hadis mbet dherin fund tha, kurre të ajinin li, tha o judi, tha judi, ini këtë di, kështu ju tha, gjemve Fatimës i dashuri, i Allahu Gjelle Gjelaluhu, Muhammed Mustafa e sallallahu alaihi sallam. Tha, o ju di, e di kush jeni? Tha, ju di, jeni këtë di. A ju be me shkelem ti këtive tjive? A ishtë ti kishtat ati me prek? A ishtë pon me tërvel të ato? Pra dhe nipi, ashtë drita e sinit tanë. E ke kri me nipin ti sot në këtë dërsa halas e ke kri. Edhe 10 minuta kam me full kejtë sot edhe po e kri. Të në nesër vazhdojmë, insha Allah. E pse nipi? Udhtimi i gjishit për kavorrat. Para se të niset me udhtu vitet e fundit, ditat e fundit, javët e fundit, ai shumë shiqon te mas.
e si qënë vijen edhe farkemin edhe tragin se polen mrapa, edhe aj me këta hemen fillon me u pajtu se me të vërtet unë du të me shku se ki po jetë. Kja është fjale e fundit e dërësit sotit lillahi l-fatiha, nesër të vazhdojmë insha Allahu Teala.